Filloj me verifikimin e prezencës. Zoti Gjafa, ju lutem. Zoti Brau, ju lutem, uluni. Shërbimi IT-s të jetë nga dishmëri. Atere, hapim votimin për kuorumin me elektronik. Hapet votimi. Vazhdoni, ju lutem. Vazhdoni. Ju lutem, vazhdoni. Vazhdoni, lutem. Vazhdoni votimin. Mbyllë votimi. Atëherë 71 deputet janë pranishëm, kuorumi është i mjaftueshëm. Hapim votimin me elektronik parim për projekt ligji për ndryshim për hidrokarburet. Hapet votimi. Vazhdoni lutem. Vazhdojmë votimin. Vazhdojmë votimin. Vazhdojmë votimin. Ju lutem, zonja Dade, votoni, mbyllet votimi, me shtafi i vota pro, miratojt parim, vazhdojmë me karton, deputetët zënë vëndet, shtohet neniri para nenit njim, si pas formulimit Komisionit Përgjegjës, pro kundra abstenim, miratojt, neni një projekt ligj me vredjet Komisionit Përgjegjës, pro kundra abstenim, miratojt, neni dy, pro kundra abstenim, miratojt, kalojmë votimin tërsim elektronik, hapet votimi. Zoti Rama, votoni lutem. Vazhdoni lutem votimin. Vazhdoni zoti Brau, zoti Zicishti, mbyllet votimi. Miratohet edhe në tërsi. Vazhdoj me projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes bashkëpunim financiar ushtarak me Turqinë. Hapet votimi elektronik parim. Hapet votimi. Vazhdoni ju lutem Shalci, Baraj, Dule, mbyllet votimi. Me 74 vota pro, miratohet parim. Vazhdojmë nën për nën. Neni 1, pro kundra abstenim, faleminderit. Neni 2, pro kundra abstenim, faleminderit. Kalojmë votimin tërsi. Hapet votimi. Vazhdoni votimin. Vazhdoni votimin. Mbyllet votimi. Atëre me 73 vota pro, miratohet edhe në tërsi. Hapet votimin elektronik parim për ratifikimin e grantit me Agjencinë Austriake të Zhvillimit të Austrisë. Për sistemin e ujësjellës kanalizimeve, hapet votimi elektronik parim. Mbyllet votimi. Me 75 vota pro, miratohet parim. Vazhdojmë nën për ne. Neni 1, pro kundra abstenim, miratohet. Neni 2, pro kundra abstenim, miratohet. Hapim votimin në tërsim elektronik, hapet votimi. Vazhdoni votimin. Mbyllet votimi. Miratohet edhe ky projekt ligj për grantin austriak për ushqyes kanalizimet. Vazhdojmë me projekt vendimi për zgjedhjen e kryetarit të bordit të autoritetit mbikëqyrjes financiare. Kemi vetëm një votim. Propozohet zoti Pajtim Elani për kryetar të bordit të AMF-s. Votimi është i fshehtë.
dheme elektronik, hape dhotimi, hape dhotimi, hape dhotimi, hape dhotimi. Shumë vonë është zgjuar kjo zonja, si shpjegohet, kjo do të vijë edhe me dhunë pushtete dhe zgjohet në orë 11, keni parë apo jo? Ata të shkretët me 10.000 lekësha janë zgjuar që në 5 mëngjesit, me autobusa. Hajde, hajde, mbyllet votimi, me 74 vota pro, një kundër, një abstenim, miratohet Zoti Pajtim Elani. Ti, Zoti Braqe, mos qesh, ka drejt që shvënu se është zbukuru për miting sot, apo jo? Normale, normale. Vazhdojmë, vazhdojmë me projekt vendimin për shqyrtimin me procedur të përshpejtuar projekt ligjit për një shtesë në ligjin për pagesat e vonuara në detyrimet kontraktore tregtare. Kemi një votim të hapur me elektronik, hape votimi. Hapet votimi, mbyllet votimi, me 76 vota pro, me 76 vota pro, miratohet. Jo, jo, ke shkel vendim në partisë, se keni vendosë për të bojkotuar, ke shumë gabim. Po, apo jo, po, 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 ja, Zoti Dogle si ishkry parlamentar e konfirmon këtë gjë. Atere, ju përshëndes, ju uroj suksese për mitingun. Unë do shkoj në zyrën time, ju vazhdoni punën tuaj, respekte dhe t'fala doktorit, t'fala shumë doktorit, ma përqafoni, mirupafshim, mirupafshim, falemderit. Seancën e ardhshme da njoftoj në media, falemderit shumë, jeni shumë të mirë, jeni të mrekullueshëm.